Ma vazhdojmë djem. Pak këtu veç pak shambull me jap. Na vjen shambull për djem, se nuk po kuptoni. Kur i thuni u kry bos, u kry bos. E kur shkryhet bos, vazhdojmë djem, e dini ju vetë. A det? Pastek. Po apo mos? Po pres. Po ben. Po ben pastek. Po pastek. Po pastek. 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 Uaj. Pastek. O, dhefç! Ha, dhefço! Ha? Helpon! Hej, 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 ti po fullo? Që alo, pa ta shti dorën mirë me ta prej të ratë legë. Dhefç! Përre, pa ta dhoa dhe një shomës. Sa shtu kështu më ti, ti ku më ledhë, betë se jesh shumë i dëshim. Falë që po të thëmë, kogja, kogja i dëshim ti të më kalëzu. Jetë u dështu shpesh, diska problem ki. E ki, këshiru mu, hej! Më smerë frimë. Ki edhe një shansë. Jetu një gjolla dekë ma bjendë qëtu. Jo, jo. Kome i mbledhë këtë vend këtu veç me gjymëtyrë tua, po edhe t'juve. Mos u shlirëni. Kush ga bënd gjymëtyrë kom ja u preje. Të më dhaje një bëllë, salat ju bëj. U kuri shef, jetu një sonë të këtu e ki. Po, dhe normal, da, ma që me këtë pa prej dorën edhe ju. Po, së mbrek, please. Gjëti, kopil, unë ka kohë që e sëndoj këtë qytetë edhe njohë njerët shumë mirë. Po, ti nuk në ke dalë fjallë. Kam fjallën dhe jetoni. Mosu më fëndoza, o. Jetoni nuk është leti me në gjushëm. Është shumë shtirë me shkatru. Në kam thonë ty që është i fort. Ti shkon letë e kisha kry vetëm këtë punë. Më mërë me shohë, ko pilof. Mësë o mërëzit për që ti jetë unë në se këtë punë këmë da kry. Zao, jem shumë interesum për biznisin e pareve me i prodhu. Edhe kisha thonë që ka ardhë koha më milion dhe teritori mu. Më s'kesh me mu za ose mune me dollë sharë shumë i madhë dhe dhe në këmë fuqin këtë qëtetë. Kapil, më si shty brinat me mu, se mbetës në to. E ju kësha lutë, ti ullim tensionet, ti këthejemi biznesit, edhe mirë për juve, mirë për neve. Unë ty t'kisha thonë me ditë kur po fletë edhe me kom po fletë. O, shoku jam, as të ngretë zonin. Ketë këto jemi të barabartë. Si as shoku jam, as si i barabartë me mu heqë. Ani që kush po folë, e njeri pa shamamin të haveshin, kush u bome na kalzu neve punë me bukëtë. Pa edhe në mërë që mësë më konë na marmalat me luj bukën, nuk keni hani buke ajer. O, Zaho, a po bojnë biznis, a po bojnë amut? Kësh ki qëllë? Nësë po tullë? Djema, djema, djema. Këtëmëni, këtëmëni. Zeni këto fjallë. Lujë e pak se pëtë kërset kësë. Përshjet se i nuk po më njëkë një atë sa duhet. Jo, jo. Ti e këtë djallirinë.
Më ke një këtë qytet. Keni kujdes se qka po folni me mu edhe kur po folni me mu. Besoj se mbano bash. Tash mbyllin gojnën të gjithë. Gjithë. Mirza. Po, që shpëjet që ke puna e terenëve. Në me që ka ardhë koha, unë me ullë fuqeshëm të avëllinë. Besnik, mos të pra punën e shtynë të teritoreve. Knaqëm e shto teritore që ka t'i kalon shefi. Mos të pashë. Jo, besnik, jo mirë. Lej terenet, lej paret falso, lej të gjitha këto gjana, po meru me ate pse t'kam thirë. Ti dhe unë s'kemi kur par mardhanje deri sa nuk e kryin punën me jetonën. Më bërën vesh, kryin njerë këte, dhe pas taj bisedojmë qka ta do në zemra për biznesin. Shumë jetu e botë malë që të punën me jetonit. Puna e jetonit është e kryme. Kosh mëre ka më kryu? Me qka ka më kryu? Me kënë? Me qita? Me qita ki me kryu? Qita që ti ka parë një shërë të t'i shagit qaj polici për asfaltin semafora? Këtë ti ka parë? Kosh polici? Ti shkoni mirë i shkon drejtori bankës. Polic, mirë dita. O, dë vazhëllion këta për jetë unë. Që e ka thua jetë lirë? Ta shatë të buaj ty heroa? Ske na mujtë, na pa mundin këta. E, pashtë. Asë një me s'pyku taj. Në keni bëhat jetëm në rrush, Juan, i rezikshëm, ha i rezikshëm. Se është e rezikshëm, po nëjmi së nëjmi që jemi kërkoniqë. Edhe marri u këtë, gjithme. He, mëse në nëshmani jetonin. Më karo me po në aksion edhe vetë. Edhe plusa e ko përkrohin edhe shtetit, po arra një. Ma i henëm mërë në shpej henëm edhe në ka qitë në kaot 4 vetat në ka... Pik. E, ta kry, jetonin, unë ta kry. Jetonin. E heku më qapë. Bravo, e ashtu të duëm, ashtu. Vede që është shoku e mi dashtërën. Krye punën me jetonin, edhe kemi me uknasht të punu me bizneset të ndryshme. Edhe teritore, edhe pare falcë. Hajdem, ikim.